Një plagosje me armë zjarri është regjistruar këtë mërkurë në Lezhë, rreth orës 8 në fshatin Rril. Shtetasi agron Puga 54 vjeç, banues në fshatin Rril, duke lëvizur me automjet është plagosur me armë zjarri nga një person ende pa identifikuar, thuhet njoftimin e policisë së Lezhës. 54 vjeçari transportuar në Spitalin Rinal të Lezhës, ku është në kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë shërbimet e policisë marrin njoftimin, kanë shkuar në vend ngjarje teksa të rrethuar zonë dhe ngritur pika kontrolli. Njëkohësisht në ndihmë të policisë vendore u nisën forcat kombëtare të sigurisë së njësisë Shkodër. Ngjarja ka ndodhur pranë një shkolle nëntëvjeçare të zonës së Rrilës, teksa një qytetar tregon se fëmijët janë friksuar nga të shtënat. Normalisht janë friksuar fëmijët. Çfarë fol, kris automatiku si më kanë natë shtohet këtu. Çon se mohabet, janë friksuar. Ky djali, ky si e kanë plaguar shkë njëri rregull po familjar, shumë I rregull. A keni fol me fëmijët çfarë thon, si ndihen? Po ti si ndihen? Me rrumë. Çfarë fëmijë mi, janë të merrum. I morët nga shkolla për shkak të... Normal, normal. Mirë. Kanë ndodhur edhe herë tjera në gjarë? Ja, ja, këtu jo, vëllo. Jo, a veni qetë, rrila, a veni qetë. Po këtë shënjese në njëfë njo? Po normal e buri dhe atë le rritë me ta. Ndërkohë si pas burimi në atentat, dëshohet se janë përfshirë katër persona, pas në gjarjes ato janë larguar me njëherë me një automjet në ngjyrë të bardhë, nuk dihen ende rrethat e kësaj ngjarje, por po hetohet në lidhje me konflikte mundshme të kohëve të fundit.